Një grup e hapur në zonën e ish ndërmarrjes së bonifikimit në lagjë numër 14 të Shkozetit është bërë shumë shqetësuese për banorët dhe bizneset në vërsi. Nga gropa me afrimin e ditëve të nxehta kanë filluar të zhvillohen shumë larva, si dhe një sasi e madhe bretkoskash të vogla, të cilët janë kthyer në makth për ta, sepse ato kanë filluar të shpërndahen nëpërmjet disa rrethe qark brenda deri dhe brenda lokaleve. Banorët janë ankuar deri në inspektoriatin sanitar ushtetror, por gjendja vijon të jetë e njëjtë. Mira bretkoska të vogla të cilat dalin nga pellgu i gropës së hapur, në orare të caktuara bën një invazion në mjediset për rreth, pasi tashmësh gropa është kthyer në një habitat të ndotur brenda lagjës banuar, ku përveç së bretkosave shumon dhe mushkonja, që me nxehtimin e temperaturës mjedisit janë bërë dhe ato mjaft agresive. Gropa ndodhet pothuajse ngjitur me drejtorinë e bujqësisë dhe pranë saj është pallati i banuar 12 katësh, i cili përtor grop septike, thon banorët, dhe kjo është gjë rënduese për higjienën e zonës. Para disa ditësh në afërsitë së zone, mbi 300 banorë kanë protestuar për gjendjen e rënd mjedisore të Shkozetit, deri në prag epidemish nga ndotja. Ndërkohë administrata që mblidhet për të dhënë llogari para masave siç po aplikohen këtë ditë, përse do t'japin llogari përveç se nuk kanë zbatuar drejt ligjit të shtetit, pasi po të kishte patur zbatime rigoroze të tyre, nuk do kishte probleme. Vlen të përmendë që këtë ditë po bëhet zhurmë mediatike dhe për lirimin e hapësirave publike të qytetit, sikur po ju bëhet në një nder qytetarëve që po ju kthejnë hapësirën që ju vodha tyre vite më parë nga administrata. Përse atëherë kjo llogaridhënie nuk fillon tek fakti se përse u lejuan që të zihen to hapësira që i kanë sjellë kaq shqetësimi qytetit nën patronazhin e kësaj administrate? Apo kjo është thjesht një retush në prag të fushatës së prishme elektorale?